Importet e karburanteve vitin e kaluar kanë shënuar rënje vjetore me rreth 9%, por nga nga tjetër të dëna nga të rektia me pakis të regojnë se volumet e shqitjeve. Në vitin 2022 kanë qënë sistematikisht në rritja. Konsumi i karburanteve ka rezultuar me rritje përgjatë të gjithë rëmujoreve të, të këti viti. Në kontrast me sasin e konsumin që raporton Ministria e Financeve, Instat bën me dje se përgjatë gjatë gjithë viti 2022, importet e karburanteve në sasi kanë rezultuar në rënje. Importet e karburanteve vitin e kaluar kanë shënuar rënje vjetore me 9%, por nga ana tjetër të dhënën nga trektia me pakit, tregojnë sistematikisht se volumet e shqitjeve në vitin 2022 kanë qënë sistematikisht më rritjen në krasim me vitin 2021. Të Kalkulat e të regojnë se volumet e shqitjes me pakit të hidrokarbureve në të e parë 2022 pësuan rritje vjetore me 4.2%, në të e dytë me 5.2%, në të tretin me 3.9% dhe në të katërtin me 4.7%. Mes atërishë, shqitjet me pakit janë rritur me 4.5% gjatë vitin 2022, por import të naftos të raportuar arë zyrtarisht ka në rën me rreth 9%. Instat raportoj sot se trektia me pakit ka pësuar rritje pavarësisht krizës dhe er rënjës të importeve. Shqitjet në volum në trektin me pakic janë rritur krasuar me të njëtën për jus në vitin 2021.